Kapet një tjetër avion me drog nga Shqipëria drejt Italisë. Janë këto pamjet e avionit të ndaluar i dyti në arkun kohor të një jave që sekuestrohet nga policia. Mëngjesin e kësaj të hënë në bordin e avionit, policia italiane sekuestroi 80 kg marijuan, e cila sipas hetimeve ishte nisur nga Shqipëria drejt veriut të Italisë në rajonin e Vercellit. Së bashku me mjetin fluturues, policia e Torinës dhe Milanos kanë pragosur edhe 4 persona, të cilës sipas hetimeve rezultojnë të jenë përfshirë në trafikun ndërkombëtar të drogës. Të arrestuarit deri në këtë fazë të hetimeve rezultojnë të jenë dy shtetas shqiptar, Maxim Llanaj dhe Fitor Alliaj, si dhe dy italianët Pasquale D'Ambrosio, Rosario Camprizi. Hetimet konsiderohen të hapura për shkak të kontrolleve që po kryen në zonë dhe kontakteve të zbuluara në telefonat celular të ndaluarve. Avioni model ultraleggero është ulur mëngjesin e kësaj të hënë në aeroportin turistik të Gatinas, komuna afërsisë të Torinos në Itali, ndërsa më njëherë kanë ndryhur forcat e rendit. Sipas mediave italiane, droga dhe avioni kanë ardhur nga Shqipëria, por ende nuk dihet nëse ky është një operacion i përbashkët italo-shqiptar. Pak ditë më parë në ustunit Italisë u sekuestrua një avion i ngjashëm ultraleggero me 120 kg marijuana në bord. U prangosën në total 14 persona, 8 prej tyre në Itali dhe 6 në qytetin e Florës. Ky grup hetoi prej 6 muajsh nga policia italiane dhe u arrit të finalizojë me operacionin Chibi mëngjesin e 24 gushtit, kur në prangë ra dhe piloti që transportonte drogën me avion, Wilson Llamaj.